Mirë jemi rikthyer sërish drejt për së drejti në hapsirën tonë informative këtu në Report Televizion. Do të shkojmë njëherë në një lidhje live këtë herë në qarkun e Kuksit pasi ka një denoncim. Është denoncimi i parë për blerje të votës në qytetin e Krumës në Has. Policia ka sekuestruar një furgon pas denoncimit të kandidatit të koalicionit Bashk Fitoj, Myftar Dauti, se djali kandidatit të PS-s Halit Muja po përdor furgonin për bler vota. Përshëndetje Benet, çfarë informacionesh ke për rastin e dieshëm dhe a ka pasur një reagim përveç denoncimit nga kandidati i opozitës nga policia? Përshëndetja Asur, siç e theksuat edhe ju, gjatë mbrëmjes së dieshme, diku rreth orës 22 të mbrëmjes së SHN-s, kandidati i koalicionit të Bashk Fitojmë, Myftar Dauti, ka bërë një denoncim përmes medjave lidhur me, siç pretendon ai, të blerjes së votave ose të këmbimit të votave kundrejt dhënjes së disa pakove të ndihmave ushqimore për familjet në nevojë të zonës së Hasit nga ana e djalit të kandidatit të Partisë Socialiste, Halit Mulaj. Ai në reagimin e tij, pra në prononcimin e tij për mediat, ka bërë të ditur se ai djali i tij është parë duke është bllokuar pra furgoni i tij dhe është parë duke transportuar ose duke futur maldra pako ushqimore nga rezervat e shtetit në një furgon që drejtohej nga ai. Duke pretenduar se ai po e përdorte këtë shpërndarje ndihmave për të marrë vota kundrejt pra babait e tij, kandidatit të Partisë Socialiste Halit Mulaj, i cili në përhir se vërtetës mund të themi se në listën e KQZ-s, pra në listën e KQZ-s figuron me emrin Beqir Hulaj dhe ende nuk dihet saktë se cili është emri i saktë që me të cilën është paraqitur edhe kandidati për zgjedhjet e 14 majit. Ndërkohë me njerë ka bërë një reagim vetë kandidati i Partisë Socialiste, Halit Mulaj, i cili, si që thamë, në përmjet rritjet e ti social, ka bërë të ditur se këto ndima, si pas ti, janë shpërndar për natën e malet të kadrit, që ishte pra mbrëmjen e së djeshës, për familjit nevoj, një tradit e përvichme që bëhëte për shpërndarjen e ndimave dhe pakove ushqimore për familjit nevoj për natën e kadrit. Ndërsa, a i është të shprehur se e shesit të egzageruar këtë reagim të rivalit e ti politik për zgjedhjet për bashkinë e Kuksit për 14 majin, duke cilësuar si një egzagerim, madje ai ka bërë thirrje që ta banorët e zonës ta refuzojnë pra kandidatin e koalicionit të Meta Berisha, pra Myftar Dauti për zgjedhjet e 14 majit. Benet, po policia ende s'ka një reagim zyrtar. Në vendin e ngjarjes ka shkuar policia, por deri tani po. Reagim zyrtar deri në këto momente nuk kemi nga policia e Kuksit, me gjithë kontaktet e herpasëshme që kanë bërë me policinë e Kuksit, nuk na kanë sjellur reagim zyrtar, na kanë bërë të ditur se do kemi një njoftim, por deri në këto momente nuk kemi njoftim zyrtar, por reagim se çfarë është bërë ose çfarë ka ndodhur në të vërtetë lidhur me këto dy pretendimet të dy kandidatëve për ngjarjen e djeshme pra që ndodhi në qytetin e Krumës. Okej. Okay. Mirë Benet, unë të falenderoj për këto detaje.